nuk kam më dënim për ata që më përkasin mua. Ti e çliruar nga mëkatin që të çon në vdekje, sepse tani qëndron në frymën e Perëndisë që të çon në jetë. Shumë besimtar nuk e din që mund të abordori këtë liri themelore edhe pse ajo është e drejtë atyre e lindjes. Unë kam vdekur për të çliruar ty, jeto pra i lirë në mua. Për të ecur në rrugën tënde të lirisë, duhet të drejtosh mendimet fort drejt meje. Shumë zëra thërasin duke të thënë, kjo është rruga që duhet të marrësh, por vetëm zëri im të tregon rrugën e vërtet. Nëse ndjek rrugën tonë të përbashkët që shkëlqen e ndriçon, do të rrëshqasësh gjithnjë e më thellë brenda saj. Por edhe zërat e shumë besimtarve të tjerë mund të dëgjojnë në shkatërim. Bëje këtë, mos e bëj atë, lutu kështu, mos lut kështu. Nëse dëgjon të gjitha këto zëra, katresa jote do të bëhet gjithnjë më e madhe. I kënaqur duke qenë një dele e thjeshtë, që dëgjon vetëm zërin tim dhe më ndjek. Unë të drejtoj në luginat të njoma, të çlodh me ujë të freskët dhe të udhëheq në rrugën e sigurt.